explosões de rua, né? O impacto muito tão popular na rua. Não sei, que nem pode ficar na mão. Oda ekonomike Britanis ka bashkëpunim të rregullt me organizatorin e panajireve. Kjo marrëveshje që do të ngushtojmë sot do të jetë vetëm një formalizim i bashkëpunimit të suksesshëm të drejtashëm. Oda ekonomike Britanis në Kosovë është pjesëmarrëse në vitin e dytë në radhë me paviljonin e vet dhe në gjithë me tutje në vitet që vijojnë do të jemi në pjesëmarrje të tillë me disa kompani dhe me paviljon. Ju ftoj që të vizitoni paviljonin britanik dhe gjithë pjesëmarrësve i uroj një pjesëmarrje të suksesshme. Një porosi deri te jo vetëm klasa politike, por edhe te shumë shoqata dhe dhoma të Kosovës, të cilat sot nuk i shoh prezent këtu. Ne duhet të mbështesim bizneset shqiptare kudo që ato gravitojnë. Edhe pa marrë parasysh se kush është kryetari ose e çfarë drejtimi, çfarë orientimi politik ka. Më vjen shumë keq që dal nga kjo temë për shkak se pash një organizim shumë të mirë, por në thelbësi ka një mungesë shumë të madhe të përfaqësuesve tonë, kuhecve tonë, si të themi. Dhe ato duhet të dinë njëherë për gjithmonë se pa bizneset tona nuk do të jenë në ato vende ku ato sot janë. Sot ne kemi punu për të ardhur në një pikë që do të shkruajmë një memorandum bashkëpunimi me shumë shoqata biznesesh dhe ode ekonomike të cilat përfaqësojnë mira biznese në Kosovë dhe në rajon. Qëllimi i këtij memorandumi është shumë i thjeshtë. Panajiri si një platformë e dedikuar për bizneset që t'i ofrojë lidhje konkrete mes ofertës dhe kërkesës dhe që 18 vite në treg pranojmë me mira kërkesa gjatë vitit nga kompanit e EU-s për t'ju gjetër sugjeruar partner në vend. Këtë punë normalisht që nuk arrim ne me ba vetëm dhe kemë nevojë për bashkëpunim me shoqatat e që përfaqësojnë grupet ndryshme të interesit Kosovë dhe odat ekonomike. Dhe të gjitha këto kërkesa ne do i realizojmë duke adresuar të odat ekonomike, të shoqatat e biznesit, në mënyrë që këto informacionet më rrinë të antarët e tyre. Dhe kjo është qëllimi e një zyrtarizimi, një memorandumi bashkëpunimi me odat ekonomike dhe shoqatat e biznesit që janë Kosovë. CEO dhe ekipa e saj së bashku me partnerët do të vazhdojnë të ofrojnë shërbime edhe për 20 vite të ardhme, qysh kemi fillu për 20 vite, mënyrë që ju të arrini rrugën e juaj më të shpejt në realizimin e qëllimeve tuaja, që sigurisht dallojnë prej njëri për tjetër, por të gjithë dëshirojmë që të rritemi në treg, të gjithë dëshirojmë më shumë klient dhe këto e ofron panajiri eksportues. Bizneset jo vetëm nga Kosova, por nga shumë shtete të rajonit. Këta sektor janë të rëndësishme të veçantë për vendin tonë. Kosova ka kangshëm Prishtinë, ju ftojmë që ta eksplorojmë Prishtinën, sepse ka shumë për të parë nga kultura dhe historia jonë në Vjeçarë. Dhe të tim të bëdhenje të reja vizitorë. Vetëm me një sinuzit për bashkë mund të arrimë dhe të kalimë. Faleminderit të gjithëve. Atëherë, nga cionë një vizit të kjo në stendat e UE-a.